O gjaku i zemrës, me ca grimca të shpirtit vrarë e me shkëndija loti ndërtova oxhakun. Mendova e shkreta që po ndërtoj oxhakun e votrës, gjithmonë duke dëgjuar refrenin mos të shuhet zjarri në oxhakun e votrës. Po ç'bëra unë o bir? Mbajta ndezun zjarrin në oxhakun e zemrës time, si të gjitha nanat shqiptare. Ah, oxhaku i zemrës, të djeg ëndrrën e të verbon lumturinë. As vërshimi i lotëve nuk e shuan këtë zjarr. Sonte o bir lava prushin e oxhakut me lotët e nuses tënde. Edhe ajo si nëna ime me djalin në gji shikon rrugën kur do të kthehesh, me shpresë që mos t'i myken rrobat e nusnisë ashtu si mua. Kurbeti plagë e rëndë, kështu thonin gjithmonë. Po kthehuni o bir, kthehuni, të ndezim së bashku zjarrin në oxhakun e votrës e të gjarpërojë tymi qiellit. Të mbyllet kjo plagë shekullore e kombit tonë e të mbetet në bodrumin e mykur të kujtesës. Të ruajmë gjakun e pastër e gjuhën tonë dhe unë të mbyll sytë e qetë në prehrin tënd pranë oxhakut në votër.